Tel. Hiqe atë maskë që mban përpara njerëzve. Nuk ka kuptim të shtiresh. Ti e di shumë mirë kush je. Të kam parë kur ke qenë i fortë dhe nuk ke pasur nevojë të fshihesh pas asgjëje. Mos e mbulo më fytyrën tënde me sjellje që nuk të përfaqësojnë. Jeta nuk është një skenë ku duhet të luash një rol. Ti ke jetuar edhe jashtë, me Londër, ke parë boll. Pikërisht për këtë duhet të kuptosh çfarë do vërtet nga jeta. Nuk ka kuptim të humbasësh potencialin tënd në gjëra që të dëmtojnë. Një njeri duhet të përballet me realitetin. Unë nuk po të flas kështu për të të gjykuar. Po të flas sepse e di që mund të jesh më i mirë se kaq. Identiteti yt është karakteri dhe vendimet që merr. Dua të shoh Rogertin që nuk ka frikë të jetë vetvetja. Fjalët e saj ishin një thirrje për reflektim. A do ta gjejë Rogerti guximin për të qenë sërish ai që ishte? Do ta shohim.